Më rikthyer në studio, miq të dashur, në këtë pjesë të fundit të programit ton edhe për këtë ditë të enjte, që sikur se ju tham, do ta kemi në këtë mbyllje të programit një personazh i cili është me origjinë serbe, nuk e di se ku jeton, do ta pyes vetëm pak më pas, megjithatë është një studiues i gjuhës shqipe. Njëra si patjetër natyror që vëmendje dhe ishim kurioz të dinim pak më shumë në lidhje me vendimet e tij jetësore. Sigurisht duke ditur pak edhe situatën në të cilën Ballkani Perëndimor gjithmonë është gjendur historikisht me vite në aspektin politik të fjalës. Ne sigurisht do të jemi në një lidhje direkte me të. Ai është, nëse un jam e sakt, do doja që të më korrigjonte nëse jam e gabuar në prononcimin e emrit, Borivoje Lazić. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. A e thash mirë emrin? Po, ishte sakt. Kënaqësi të jemi së bashku i dashur. A ti na flet aktualisht nga? Nga Beogradi. Nga Beogradi, pra ti jeton në Beograd. Megjithatë, shqipen e flet shumë mirë, kjo po kuptohet edhe në këto minuta të para të intervistës son. Si ka mundësi? Na tregu pak se çfarë lidhje ke me gjuhën shqipe. Po, para të jetoj në Beograd, unë kam lindur dhe jetova në Bujanovac, që është në jug të Serbisë, është një mjedis multietnik, dhe atje ne jetojmë së bashku serbët, shqiptarët dhe romët, dhe atje unë kisha pak mundësi të dëgjoj gjuhën shqipe, jo të flas, vetëm të dëgjoj, dhe mua më tingullonte shumë mirë, dhe mua më pëlqente shumë mirë, dhe shumë bukur, dhe unë kur isha në shkollën e mesme, më kujtohet që unë ishte si pse jo të studioj diçka që nuk studiojnë shumë njerëz, sepse gjuha shqipe nuk është kaq popullar të studiosh këtu në Serbi, ndoshta për shkak të situatës, ndoshta për shkak të historisë, nuk e di. Mirë, përpara se sa të kalojmë tek arsyeja pse ti e zgjodhe gjuhën shqipe për ta studiuar, më tregu pak për jetën tënde në Bujanov. Si ishte jetesa në këtë vend? Si ishte bashkëjetesa po mendoj, meqense ti the që ishte edhe komuniteti serb i pranishëm në këtë zonë? Po, ishte për mua tërtet shumë bukur. Dhe edhe kur unë isha fëmijë, edhe pastaj ne me shqiptarët e romë jetojmë shumë mirë në një harmoni. Por mendoj që shumë njerëz edhe në Serbi, edhe ndoshta në ndonjë vend tjetër, mendojnë që për shkak të situatës ne grindemi shumë, ne nuk jetojmë mirë, që gjithmonë janë luftë atje, konflikte, por situata nuk është ashtu. Si që paraqisin, ti e tregon këtë si një eksperiencë personale. Mirë, në periudhën e gjimnazit ti the që mendove të studioje diçka ndryshe, diçka që në Serbi nuk studioje dhe aq shumë. Dhe ajo që ti mendove të studioje ishte gjuha shqipe. Cili ishte komenti ndoshta i njerëzve tu të afërt, duke nisur nga familja? Familja kishte shumë, dhe familja më dha një mbështetje shumë e madhë, dhe ata ishin, ndoshta i pari që më kanë thënë që është shumë mirë, që është shumë bukur, që ka shumë, që ka perspektivë shumë të lartë, dhe edhe tani janë prindërit e mi dhe të detër familja, janë ndoshta mbështetje më e madhë tani në jetën time. Edhe familja, edhe shokët, po se pari kur ata dëgjojnë që unë studioj gjuhën shqipe, pyetja e parë është pse. Dhe, po, si përgjigjesh? Po, si është përgjigje ime sot në këtë emision? Po, është me të. Po. Sa vite tani më po studion gjuhën shqipe? Tani kam përfunduar vitin e tretë.
Vitin e tretë të studimeve. Si të duket gjuha shqipe? Se diskutohet që është një nga gjuhët më të vështira në një nga 5 gjuhët më të vështira në botë për ta mësuar. Po, por nuk e di, për mua nuk është kaq vështirë, po nuk e di pse, ndoshta sepse un kisha mundësi për të dëgjuar, nuk e di. Dhe edhe shkronja në gjuhën shqipe për mua të shqiptori nuk janë shumë të vështira, po. A ka shumë student në klasën tënde? Pra, a ka shumë nxënës të cilët shkojnë e lënë gjimnazin për studiuar më pas për të kthyer në student të gjuhës shqipe? Sa veta keni qenë në klasë praktikisht? Tani, në vitin e tërët, ne jemi 5, vetëm 5. Vetëm 5 veta. Vetëm 5, po, që është për mua një tragedi. Po edhe në fillim, kur u bëre pjesë? Më falni? Në fillim, kur u bëre pjesë e universitetit, 5 keni qenë që në fillim? Ne ishim 7, mendoj. Okej. Por shumë nga fillim deri tani, ne kishim sa student nga exchange, student exchange, dhe tani ne jemi vetëm 5. Dhe në tërë degën ne jemi ndoshta rreth 20, por mendoj që ne jemi më pak se 20. Më pak se sa 20. Më trego pak, jeni të gjithë nga Serbia apo janë edhe nga vendet të tjera? Po, të gjithë ne jemi nga Serbia. Nga Serbia. Po me shokët edhe shoqët, këta 5 veta që studioni pikërisht gjuhën shqipe, a kanë qenë edhe ato në të njëjtat linja, doni studioni diçka ndryshe, apo historitë e tyre janë të tjera pse kanë zgjedhur gjuhën shqipe? Mendoj që është situata të njëjta si të unë. Ata, ne tri jemi nga jug të Serbisë, dhe ne ishim njëra prej ne donte të studionte gjuhën turke, por në fund ajo ka aplikuar për gjuhën shqipe. Dhe njëra ka dëgjuar gjuhën shqipe në ulqin, njëra ka familjë. Të gjithë ne jemi ndryshe, po, që lidhen diçka me Shqipërinë. Borin, tregohu të vërtetën, ka parajykime në lidhje me faktin që ti e ke përzgjedhur ta studiosh gjuhën shqipe, pikërisht për shkak të marrëdhënieve të vazhdueshme që ka patur në Ballkanin Perëndimor? Nuk e di, të vërtet, s'u bë keq vonë për komente negative, dhe unë edhe nuk dua të dëgjoj komente negative. Por për para gjykime, nuk e kam pasur, mendoj, komentove para gjykime. Nuk ka patur një para gjykime. Po, nëse pare ata janë pse, ne jemi në konflikt me të, ata janë të këqi dhe unë si një popull më të jetë të këqi, kur ti nuk e kanë... Edhe dëgjuar, edhe kanë folur me një shqiptar. Për mua nuk e di si njerëzit mund të ketë para gjykime, para të njohë njerë tjetërin, shqiptarët, kroatët, nuk e di. Sa interesant këndë vështrimi jotë, dhe falendrojë dhe për mesajin që po përcjellë në programin tonë. Të ka ndodhur shpesh të vizitosh Kosovën dhe Shqiprinë, apo vetëm po studion gjuhën, po akoma nuk e ardhur për ta praktikuar në... Po, kam vizitor Kosovë 2 herë, ose 3 herë, nuk e di. 1 herë ishte për të bler diçka, dhe herë 2 ishte... Ne ishim në ishte seminari ndërkombëtar e gjuhës shqipe në vitin e kaluar, dhe edhe për një muaj do të vi në Kosovë për seminarin. Si ka qenë eksperienca? Shumë bukur. Është vend shumë bukur dhe shumë lirë. Po, edhe unë isha në Shqipëri 3 herë, dhe gjithë isha për
ishte në pushim dhe eksperienca ishte edhe në Kosovë, edhe në Tiranë shumë bukur. Edhe Tiranë mua më pëlqen shumë, por nuk kisha mundësi për të pasur një kohë të gjatë. Unë isha vetëm për 2 orë, mendoj. Okay. Por unë dëshira ime është të vizitoj Tiranë, ndoshta për një javë, për një muaj, mm-hmm. nuk e di, do të shohim. Është në planet e tua të afërta? Mendoj që po. Mm-hmm. Ke kaluar ndonjëherë pushimet këtej nga neve, se kemi një jug të mrekullueshëm edhe do të ishte... Në fakt ka shumë banorë të Serbisë të cilët kanë zgjedhur pikërisht Shqipërinë për të kaluar pushimet e tyre. Po, ka edhe në qytetin tim, edhe në tërë Serbinë, mendoj që nuk ka shumë parogjykime kur ata shkojnë në pushim. Mm-hmm. Për sepse Shqipëria edhe Rivjera e Shqipërisë është shumë e bukur dhe mrekullueshme. Jam kurioze të di, Endjer, sepse një nga karakteristikat kryesore të popullit tonë është mikpritja. Ti, Endjer, i mikpritur në Kosovë dhe në Shqipëri? Po. Kryesisht në Kosovë do doja të dija. Edhe në Kosovë ishte mikpritja e mirë. Ne kemi takuar një taksist që ka edhe jetuar, edhe që kanë punuar në qytetin tim, dhe unë isha wow. Por në tjetë, kur isha në Shqipëri, mua më kujtoj edhe isha vetëm 9 vjeçar, kisha vetëm 9 jetë. Mikë pritje që kam, që kishim, edhe unë edhe familja ime atje, është ndoshta, nuk e di, shumë bukur. Shumë e bukur. Më tregu pak, pedagogët e tu janë që t'japin pikërisht leksion në degën që ti ke zgjedhur. Janë të Serbisë, janë të Shqipërisë, të Kosovës, nga cila zonë janë kryesisht? Janë edhe nga Shqipëria, edhe nga Kosova, edhe nga Serbia, nga çdo vende. A ka një harmonim mes këtyre pedagogëve, jam kurioze të di? Po, pa tjetër. Ne jemi shumë pak dhe në vitin tim me pedagogët dhe me profesorët ne jemi rreth 10. Dhe mendoj që ne jemi si një familje. Se ne jemi tani në vitin e 3 dhe ne e njohim njëri tjetërin, e njohim pasionet e njëri tjetërin dhe njëri tjetërit dhe... Nuk e di, është vërtet shumë bukur të studiosh gjuhën shqipe në Beograd. Sa bukur. Cilat janë planet e tua për të ardhmen, Bori? Më tregon pak se si e mendon tani që ke studiuar, mendon ta vësh në jetë si profesion faktin e të qenurit një studiues i gjuhës shqipe? Po, unë kisha pak mundësi për të punuar në këtë vit, por unë duhet të prit pak, sepse unë jam ende student, nuk i kam përfunduar studimet, po, dhe pastaj duhet të shkoj në master. Nuk i di, nuk do të shikojmë, por mendoj që jam shumë lumtur për të ardhmen dhe nuk e di çfarë do ndodhi, por mendoj që do ndodhi diçka të bukur. Do ndodhi diçka e bukur. Ke jetuar në Bujanovsk, ke jetuar në Beograd, ku mendon të jetosh në të ardhmen? Nuk e di, vërtet. Ndoshta në Beograd, ndoshta edhe në Kosovë, në Tiranë. Do ta shihe si opsion. Ama do të mbetesh besoj në pellgun e Ballkanit perëndimor. Po, të gjithë opsionet janë të hapura. Janë opsionet e hapura. Të falenderojmë shumë që ke qenë me ne në këtë lidhje direkte, të urojmë pushime të mbara dhe një verë të mrekullueshme. Faleminderit juve shumë. Faleminderit, përshëndesim shumë. Ishim me Bori Voje Lazić, serbi i cili në fakt po mëson gjuhën shqipe pikërisht në Beograd. Interesant të dije historinë e tij, sidomos edhe për shkak të historisë që vendet tona kanë patur mes njëri tjetrit prej shumë vitesh tani më.
Ne e kemi përfunduar kështu programin edhe për ditën e sotme, duke ju falendëruar shumë juve që keni qënë të vëmendshëm deri në këtë orë të vonë të mëngjesit, për ne që në fakt e nisim ditën që në orën 5:30 praktikisht. Ne së bashku do t'jemi edhe nesër në transmitim të drejt për drejt në Radio Televizionin Ora. Nesër do t'jetë dhe kolegu im së bashku me mua, Arioni do t'jetë me mua për të më shoqëruar deri në orën 10, teksa do të cilim një program ndryshe, do t'jetë një program i cili do t'na kthej ndoshta pak pas në kohë, do të përcjellim momente të bukura të këtij emisioni, do t'jetë një përmbledhje edhe të gjithë atyre personazheve që janë bërë pjesë e programit ton, dhe do ta përfundojmë programin ditën e nesërme me një personazh të njohur të medias shqiptare. Unë falenderoj shumë që keni qenë pjesë e programit, ndërkohë ju ftoj edhe të na ndiqni pse jo në rrjetet sociale, ne kemi një faqe shumë të lezeshme në Instagram, që quhet Morning Show Ditëre. Bëni pjesë jona në rrjetet sociale, bëni pjesë jona edhe duke na bërë subscribe në kanalin ton të YouTube-it në Radio Televizionin Ora, dhe mi të gjitha bëni pjesë jona nesër në orën 7. Deri atëherë, kaloni bukur. Ciao, ciao.